allmän plikt för alla alla militärer. Va? Ona vill jag vara. Är det din zollare? Då är Vi är framför. Ah ja. Vad är det nu? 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 Vad Ja, det är optikfel. Som det källiga då. Det är patron. Fem styck. Ja, ja, då, då, let's go. Ja, som Kirovius, na. Det är Soreta. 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 Det Hej! Du har med ett byggt avsnitt på åken ut då, är det kanske ni? Le, jag tror sin... Säker din nyp? Säkert, ja. Ja, det är svettig! Ja, ja, sörst. Åmar, sörst! Ska han vara klamon i skift arve? Oj, svettig! Stånd, hörst dig! Klamon i skift arve. Var försiktig vad du rör av då? Var du lämnar? Sant jam po të shtëpia. Ti ke të dalë se Ja, Allah, është marrë milion dosha këtu. Po çuni tani sa ne bëj. Ska ti. Po këtu. Ah, sa ti sa. Ço janë mushet, ço. Çfarë mushje? Mushet e mina hill. Po ato janë mushet, po kshyti atje ku i kanë prish. Ço çelë hash ato se si? Çel më hash ato? Rum. Mi çitëm. Nëse provokacioni shruen, trupa s'kem po ende. U boj. Ha, kriqo. Po? Po, ha? Kri t'pushit. Mi, e pse në gjitë kone në të mbreg? Mbregion, që timi o në mbreg? Po, shëta që o në të shpia. Ha, të jetësim, ka po vazhdojmë. Und drei vier Offiziere ja. Und zwei Radiomann. Sind da alles paar Diege, die schlafen ewig. Paar drei Diege. Und ich habe drei, und ich habe meine Herz hat hier. Ich? Ja. Er ist mit Granaten. Mit Granaten, das ist. Hier drüben. Ich. Mit Traktor, das ist Nike.